Policia e Shkodrës njoftoi një ditë më parë për një mega operacion anti-kanabis në Malësi të Madhe. Si rezultat i këtij operacioni u zbuluan 27 serra në të cilat ishin kultivuar rreth 8000 rrojnë kanabis sativa. Gjatë këtij operacioni gjithashtu policia arrestoi një 52 vjeçar të dyshuar se organizator të kësaj vëmendarie. Gjithashtu në vim të veprimeve hetimore, policia njoftoi se ka nisur procedimin e gjendje të lirë dhe për tre shtetas punonjës në bashkim Malësi e Madhe. Në lidhje me këtë ngjarje janë zbaruar detajet të reja, çka do të thotë se indicet për policinë për këtë aksion të jenë dhënë nga vetë titullarët e bashkisë Malësi e Madhe. Fushata elektorale po afron dhe duket se prisha pazareve ka bërë që bashkia Malësi e Madhe t'i lëshojë policinë personave që dalin kundër tyre apo mbështesin forcat e tjera politike për zgjedhjet 14 maj. Këto punonjës kanë qenë mbështetës së kryeposhekut Tonin Marinaj në zgjedhjet e kaluara dhe duket se daljen tjetër kandidati nga radhët e rithemelimit në Malësi të Madhe ka bërë që dënyshojnë gjërat. Pavarësisht në këtë rast, njolloset vetë bashkia Malësi e Madhe. Gjithato sera nuk është u krijuar brenda një ditë apo një jave dhe nuk është habi që bashkia të ketë qenë në dijeni për këtë veprimtari dhe nuk ka informuar. Tani që kanë filluar të prishin pazarat për mbështetjen e zgjedhje dhe kalimin e mbështetësve në krahun tjetër, bashkia ka kërkuar ndihmën e policisë për të vendosur rendin në territorin e Malësisë së Madhe, edhe brenda të punësuarve të bashkisë dhe familjarëve të tyre, kështu që letja lëm kohës nëse do ketë veprime të tjera me qëllim bindjes për votën.